الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والمصلحين والصلاة والسلام على خير من صلى وصام وطاف ببيت الحرام نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم تعالى فنضرعي فرأي الله تفعلي كرقي الصلاوات والسلام بفيامين صلى الله عليه وسلم درقي فاميليا نتي شوق تتي ذا جذب سمطار që e ndjekun rrugën e tij deri në ditën e fundit. Edhe sot më nejnë Zotë do të vazhdojna me folë për një kuptim tjetër në kodër të zemrës, e që është khushul kalb. Khushul kalb është për qëllim për ullje e zemrës. El khushu vjen min khashje, ku njerë ko frikë shumë, frikësot për i diskoja, i thujnë khashje në gjuhën arabe. Në këtë rast është për ullja e zemrës prej frigës prej Allahot Azogjen. Allah Azogjen në Kur'an thëtë qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashjaun, kanë shpëtu besimtarët që namazën e falun për ullun. Pra që kjo është për qëllim. Për ullësia është adhurim i zemrës. Nuk për ullet njeri para Allahot, vese është për ullë zemrë ati. Dhe nuk silet njeri me ndjeman dhe Allahot, e as arrogant, e as nuk është prej atyne që është ishpërfil urnat dhe ndalesat e Zotit, vese i mungon kë adhurim. Djetarët kanë thonë, gjdo njeri që është me ndjeman, që është arrogant, edhe nëse falet, namazit ti buhet pa khushu, buhet pa që të adhonim zemrës. Gjdo rebelim dhe Allahot është që mungon kë adhonim. Gjdo mëzbindje e urnave dhe ndanesave është se mungon përullësia. Përullësia është shpirti adhurimeve. Gjdo adhonim që njëre e bën, nuk merë kuptim vese kur zemra e madhran Allahun, kur zemra e dan Allahun, e dëgjën edhe ju bindet. E madhrimi, dashnia, dëgjimi edhe bindja, me në fjallë quhen përëllësi. Ndaj Allahot Azogja. Ndaj nuk ka mëndësi njeri me u përull, ndaj Zotit, ndaj urnave dhe ndaj ndalesa, vese të e njoftë Allahun Azogja. Të njofë në përmjet emra ti të bukur, cilësime ti të përsosura, edhe duke njofë në përmjet libre tina dhe sunetit për një mbejrë sësërëm. Një njëre që një Koranën mirë, është shahë ke njohje ti ndaj Koranët saj njëre e një Allahën. Një njëre që një sunetin, mirë ke njohje ti është për shahë saj e një Allahën. Dhe këto me lejnë e Zotët janë shkoqë, që e dërgoj njerën dhejre të përullësia. Pas të e vëndazni, fatlëm është e njerën që një Allahën. Kushe një Allahën, i ka njohë të krejtë gjanat. E kushe një Zotën, edhe mi njohë të krejtë gjanat, ka humbë matë madhen, matë vleshmen. Shohim dhe njerëz që e njohin Allahën Azogjel, e adhurojnë, e dojnë, ju përullin. Edhe nëse nuk jenë të njohur të njerës, do flesh që kanë etikad të fort, kanë bindje të fort në Allahën, do flaka, do njerës në shtynë mosh, këta janë njerës që e njohin Zotën e tyna, falen me kujdes, marrin avdes me kujdes, që ju ikin asunetet e lera ma farzët runa zëtë. Jenë të kujdes shumë në salavatën dhe i pejgamberit së sëlem, jenë të kujdes shumë namazën a file, namaz natë, ndhekër në përmendje në Allahot, e krejt kjo kujdesi të tynë është se e njohin Zotën e tynë. Ndërso ka njerë që kanë arrit me njohë detajet fizikës, e të kimis, e të astronomis, e biologjis, e funksionimit trupit, e trurit, e dveshkës, e pankreasit, e kështu më radhë, po e tili nuk e një Allahon. So njerë e një mirë se si funksionën trupit, edhe është atheist, është fizikantin, ndoshta më njohni në botë, edhe mohon Allahun Azogjen.
E një mirë ligjën e Zotit në krim, po se një shkaktorin e aty në ligja, kriusin. E krejt kjo është për shkak mos njohjes ndaj Allah. Ndaj sa ma shumë me full për Zotin, aq ma shumë e njohëm dhe e dojna. Një njeri që e dinë se Allah Azza wa Jalla është pa fillim edhe pa mbarim, i tili ndryshe e adhuron Zotin. Një njeri që e dinë se Allah është i mundshëm për çdo gjë, i shtohet për ulësia. Një njeri që e dinë se Allah Azza wa Jalla e dinë krejqave pranë e ndrejqë veprën e tina. Se qka është dije e mirë fillt, është praktikim me sinceritet. Në edina se Allahun ashe, a jena të bindun praktikisht njetë se përna ashe Zotin. Për shumë nëse na vendosët një kamerë, edhe gjdo sen që e bohet ingjizohet, a këshëm më kujdes ma shumë, anë që të gjendje që jena. Nëse këshëm më kujdes ma shumë prej kamerës, që mësë me bu në i gjuna ose mësë me bu në i lëshime kështu më rodhë, atëherë nuk e kena zemra nuk është për unë që duhet dhe Allahot. Ndërso, si ke kamera, si s'ke, nëse është sjellja e njëjtë, kjo është shej se na njohëm Allahon. Një njohjet mirë fillt. E shej bjen, kër e kanë vetë Hasan al-Basrin, shej bjen, na me ditë se Allahu për na vëzhën, thët me kohën për çdo vepër që e bën me pas përgjigjen ditën që e takon. Për shembull, e fal namazin në xhamat. Pse? Se nuk i përgjigje me fal në shtëpi kur del ditën para Allahut. I e kon i shnosh, i e kon me tëna të mirat, ke pas mjetë udhëtimet, i ke pas gjithë në dispozicion, nuk ju ke përgjigj thirrjes hajal sala, hajal falan në për namazë, nuk i përgjigje që i thu Zotit. E që ish merë përgjigje, kur përgjigjesh me vepër. Që kjo është aspekt i parë i përulljes në Allahot a Zotit. Thonë ndryshe me bu ato që Allahot dënë, në kohën që dënë, edhe në vendin që dënë, edhe në mënyrën që dënë. Allahu dënë me folë sa bojnë kone vetë. Ku? Në gjami në vend. Mënyrën që ishë folë për nga mele, së sënëm. Pra nëse nuk bashkojnë që tu, aj namaz, aj adhurim nuk ka vlerë. Ose, Zotën arrojtë, hena të që quëtë vajlë, mjerim, mjerë për ato që vajlë, lillë, musallin, që falen, për ndaj namazit janë shkujdesën. Pra dhe pse falen, Allah po thot për ta, mjerë për ta. Allah në arrujt. Pasaj vlasnit e mi, përgaditja mirë fillt është që me pas në ndije gjithmonë fjallën Allahot, alem ja, alem bi enë Allah, jara, a nuk pëdin se Allah është duke e pa. Në telefon, kur të këshyrum, me pas syni, në ndije këta jetë. Kur dëgjojna veshë me pas, në ndije këta jetë. Pra mësë me bëdi qka asyni, vese qka dënë Allah. E as veshë, vese qka dënë Allah. E as gjua mësë me shqiptu, vese qka dënë Allah. E kështu mërë kuptim, rubrija ndaj Allahot Azogjel. Përullësia ndaj ti, knasija me ta. Andaj gjdo gjë që buhet, me vedia, pa vedia. Në larga asoj që Allah Azza wa Jalla dënë dhe është i knasën, kena me pos vështirësi ditën e takimet me Allahën. Allah o thotë, waqifuhum innahum mesulun, ndanje dhe merrin pyetje për krejt që kanë vepru. Nuk është letë mu arrit kjo, po jena të fund që dherë që 12, 13 për qështjet e zemrës, që duhet mu arrit, për ullësia është shka kryesor që e bën njerën me praktiku gjithë ato që e dëgjën. Krejt ato gjona që i dëgjojna, nuk vendosën praktik vetëm në përmjet për ullësis. Njofja Allahot,
E pasaj ke njohje, kur e din se Allahut dëgjon, Allahut shikon, Allahut vëzhgon, Allahut e sjell krejt çka kena vepru në ditën e takimit me të. Qoftë so grimca e atomit, qoftë në qiell, qoftë në tokë, qoftë në thellësi të detit, Allahu ka vepru. Kur e din krejt çka, e din se përfundimi i juni në xhenet ose në xhehenem është në bazë veprave. Ju më bost fjalleve, asë një ajet në Kur'an s'ko që Allah ka mjë shpërbli që po falni, po s'ka po veprani. Asë një hadith s'ko së Zotë ju shpërblen pa vepru. Nuk ka pa qitë në praktik. Ndaj krejt këtu i jenë shumë dëmës dëshme për me e kuptu në shtrimin dhe Allah. E pasaj kër e ki që të vëzhgim, nërmanë se të shtuat friga. Nëse tojnë në disa përjetë që jena të të përcilë që dë mujtë dit, e këna në gjizu telefonin, e këna shpo me kënë ke folë, e këna po qëka ke bo krejt, ku je shku, ku je hi, ku je dalë, që ke folë, këna më të marë pytje, nërmal që njerë e frigohet. Nëse kjo të njerëst, që nuk i din njët e tona, e shka me thonë për Allahën që përvej se i din vej pra tona, e din edhe njetet për këni këna bo. E din Allahu mirë a jeshku në saba, për ta a jeshku se jetu shku me një vla, të ta shku me taj. Pështjelet njetet. Do të me regeneru i gjithë dit për këni jetu e bo. Për Allahun. Azo e gjithë. Pra është parsore me e njoftë Allahun për me e zbatu, dijen që del pej libre tina dhe frej pej nga mberit, ti Muhammedet sallallahu aleyhi wa sallam. E kjo njerën e bën me u frigu. Kjo e bën me u frigu fort edhe me i bo sanet me vigilent. Jo veç shkele shko. Një njerë që e shkru një tem të masterit doktoraturës edhe delim brona tem para një komisionit për shumë dhe ko temen hadithet që argumentojnë obligushmërin e avdesit për shumë. Që kjo e tema, a lejohet në qatë temë me shkru për lojet e bakrit? Nuk lejohet, ose të është që falu me herët për ullirën dhe lojet e tina. Jo, pëse është krejtja shtemës. Në fadonë zotin një kushtetuët se që do të menajtë. Gjdo pozicion i joni, jashtë që soj, kushtetutët zotët, që ka dosh na me nej që shajna ka thonë, i në gjonë qësoj që e përmena. Nuk na vinë kur gjë me o morë me tjertë. Allah azo gjenë ditën e dalës për atina, s'ka më na vetë filoni që a bëjke. S'ka më na vetë filoni ka qeni sinqertë, e asë ka në më na vetë filoni a e dëjke popularitetin, po ka me vetë për vetë. Do me thonë njëri nuk pytet asë për nonën e vetë, asë për babën e vetë, asë për fëmijën e vetë, përveç në ato gjona që Zotë e ka bu obligim, që edukime kështë më radhë, po jashtë sojna nuk e merë kërkush të barën e kërkujtë. Vala të ziru vëzirë, të në vizirë okra, dhe kush nuk barët barën e kërkujtë për Allahët. Ndaj, khushu i mirëfilt, për unë i Allahët e mirëfilt, është me nejtë, qysh Allahu dënë, festekim kema umirt, që ndrën fejë që të kom urdnu. Në tema më ma, këti dhe ata që të kom besu ty, pra këtë besimtarë dhe indite në fundit. Kush dhe që nuk që ndrën, edhe në erë për përsëris, qysh është urdnu, e ka kundështu Allahun Azogjen, dhe në është rebelun dhe ti. Ose të kena me shonë të për ullun, ose të rebelun e na e zxedhëm. E pasaj, nëse kena frikë, Zotin, ditën e takimit me të, i nërejshëm veprat. Po ashtu edhe nëse kena dashni për Allahën. Një njëre për shumë në dunja, sohër të shë, gjithë të ditë nëse të shë, të jep ka 500 euro. Atë shkën menja me i bukesh? Jo, atë shkën menja me full kesh për të? Jo, a i si të shë hisnën me full, vesh të jep 500 euro dhe i të? Jo, asë full kesh, e asë nuk si dhe shkesh ndaj ti, asë nuk i bën ndaj të keqë, asë nuk e përgojën, edhe me thonë diçka, me thonë,
gjys ore nëse ki mund si më arë më më një mu diçka shkon me plet knasi se gjdo dit ka 500 euro tje edhe që mën kjo të shtin me dasht që dit është gjysh pëse po me jepë kështu e dënë se nuk shëveç se mirë prej tina nëse atë njështë prej Allahot gjithë kena mirësi o jenë të udu njëmet Allahi në të hësuha nëse përpish në me në umrut mirët Allahot jësë më nikon minu më kur nuk mëjnë me në gjithë mirët e tina këtë levizin e syre që e bojna nëse ndalet për 3 minuta bjen syrin tokë nuk pastrohet bjen tokë nuk mund me qëndru në pozicionin e tina ta shena në kohën e dimnit një shregullim i vogël me frumorja ndikon kesh në organizm Allah azo gjel kujdeset për neve që me shku procesi frumores mirë edhe kur s'kena në vedije edhe kur jena në gjumë merë frym lirë shumë nuk i pëngesh, nuk e len orën me thonë mas gjysore do të më shumë me regullu aparatin e frimores ose aparatin e nxehtësisë trupit temperaturës ose jo, krejt këto Allah i ka marrë për sipër procesin e gjumit e ka marrë Allah për sipër krejt këto e në mirësi bjen i lëdhë që është i fort kjo është dhe zotë janë që gjdo ditë për në jepë e shenjenin që gjdo dit merë pej mirësive të Allahot dhe më fëndë të të kushtë Allah. Spesha. Allah zauzel për këta njërës të të afën të të hëtuh dil umje o le u kanu në ajo bësirun ati po përpishish me ju ullëzu dë verbrit ata nuk e shuhin ullëzimin atyune që ju ka verbru zemra i drejtuat për jam merët së sënëm Pasa i thot, inë Allah la jadhullimu nëse shëjë, walakin e nëse e në fësëhum jadhullimun, Allah kur nuk ju bën zullum njerëzve, por njerëz di bën zullum vetës, pra mos udhëzimi ti nuk është zullum prej Allahot, po është përshka kësaj se nuk e meriton udhëzimin. E ka shkatru raportin me Allahon. Ndaj më nazni, prej pasojave devijimit pas udhëzimit jenë gjunahën vetëmi. E në vesë edhe rejtë në kuhën që jena me këta telefona, njerës të përshkatrojnë lidhjën e tynë me Allahën. Pas të jaja zemën nuk nashët namaz, nuk ka gudzim më shumë më folë me një gjusë ore namaz natë, ose një orë për ndërprej. Jo pëse trupit i se banë, se nështë të flenë, mas jetë i dhe një ndë, një e gjumë quhet, bënë kejtë i rasana veç, Namaz nuk bënë. Pse ndodhë kjo se Allah nuk e pranën takim gjithkan. Kur të martështin djallin e thirë në darësëm, karajgjishin e më lëshëviqin. Pa tjetër se jo. Asëse nuk ndodhë me e thirë. Edhe Allah zërgjë nuk e fëtën më safër dë vetën. Nuk e lenë më vetë mu me të gjithkan. Vesh ato që e meritan El unsh billa Vethmija me Allahun Nuk arrijet pa unrejsh brendësia Ndaj Allah të zogja Për ullësia namaz Nuk arrijet kur Njere më koni për ullun Që mës me iron me namaz Përvesh Allah E së qysh është gjendje jonë Më namazën Në bjen me nane, babë, punë, shkollë Gruje, fëmija ardhja vajtje, ftoftin zajtje, drute, krejt bjen men, vesh, Allahu nuk bjen men. Kjo është shaj që zamrës të është për ullën. E pëse së është për ullën, se është rebelunën dhe Allahot, është të bu gjuna. Edhe gjuna, edhe knasis ka. Nuk ka edhe gjuna edhe knasis. Nështë e kujtoni fillimin e udhëzimit. Ato ditë e para kërë një kanë të ullëzonë, so shumë e këni përjetu islamin. Në më ka dukë vetja si sahabë në të ko, fillim të ullëzimë, me në dëspirit që me mora vdesë më shku më falë, e më shku me dëgju një dërësë më këthyje, e jetë ishëm sinqiel. E pëse të ashtë së që ja,
Sa jo është dhurat për Allahot, nëse din me ruke me pas gjithë. En dyjt zemrën me gjënahe, ta merë Allahot dhurat. Sta jep, sta lejen. Dhe vlazni, kjo është. Dy komponente që isha rejët e prullë. Si e njohi Allahot, e ke njohi e dërgën njeri në dashnin dhe Allahot. Edhe në frikë për ti. Pastaj dashnia prej Allahut e bën që mos mosil keq me Zotin. Mos mosil keq karshi urna të ti dhe ndanesa të tina. Allahu nuk na ka bërë që më na dhon ajër. As nuk na ka bërë që më na dhon uj. E as nuk na ka bërë që më na më kujdes për neve, për zemrën, për molekulat, për 37 milion qeliza që gjindën trupit e njerët. E që as njona nuk nga trohet me tjetërën. Krejt këtu i bën Zotë dhe Gjelan. Ndaj që këtë Zotë me krejt këtu mirësi, nuk bëna mja këty me rebelim dhe ti. Pse me ndyt njëre synën e vetë prej në shikim në haram. Imam Berbehori librin e ti usulusën, shërë usulusën e përmen, prej Abdullah ibn Mesudit radiallahu anhuma, se ka thonë, Spari njerës që e shohin Allahun ditën e gjykimit janë të verbërit, pastaj burrat e pastaj gratë. Ibn Qayyim kur e komenton këtë thartë Ibn Mesudit, thotë të verbërit se s'kan po kur haram. Ai që sy që s'ka po haram, o shumë parsor me po Allahun azza wa jall, për ati që ka po haram. Nuk janë kur të barabart dy sy, Një sy që në tëmë prej frigës të Allahot, e një që këna që të këshun haram, në ato që ka ndalu Allahot. Edhe në ditën e gjykimit, po edhe në gjenet, kur nuk i barazon Allahot, ata që qajnë prej frigës ti, në shikim në ftyrës tina, e ata që kanë me këtu. Allahot në përmesoft, për jam merë, sa të më thotë gjëja parë që umeti jem, kamelon, është hoshuje, që kjo adhurim që përfunëm, për ulljan namaz në adhurime, për ulljan dhe Allahot. Dhe gjëja fundit të që e len umet e jem është namazë, ku shë e len namazën e ka dhonë fundi islamet. Kështë të thëtë Rasulullah sallallahu aleyhi sallam. Andaj, shumë pak janë ata njerëz që përnimejën për ullën. Shohëm për ullësi trupore, për jo shpirtnore. Aje e lidhë dorë këto e këshur vendin e sejzë, dhe se trupi është për ullë, po kjo është khushu unë një fakë. Kjo është për ullëja e së e faqësisë, po nuk është për ullë zemra. Kur zemra për ullët, kur e dëgjën Allahun e Zogjel, mundohë një ditë me bo njëtë, Veç që adhën Allah, dhe mos me vëpru që adhën Allah. Largoj një ditë telefonë, largoj një ditë venet ku qënë haram. Rrej një ditë pa gjuna, provë me falë këshyre që shkime përjetu namazin, kërejt në dryshë prej asoj që tje përjetën tash. Pse në kohën e umres, ose të haqjit, zemra përjetën në ryshë namazin. Përshkak prej rujtjes gjunahën ato vende. E sohër të ruhet njëre për gjunahëve, sohër të zbutët zemra, aqë do t'i përjetoj adhurimet, dhe aqë do t'ket vlerë Allahun të robi. Daj, nëse dënë të t'i bën kajimi me ditë, kush është Allahu të ti, këshyre, kush qenë urna dhe ndalesat të ti të ti. Krejtë thujnë nëse e dojnë Allahun. Krejtë thujnë nëse e dojnë ma shumë se vetën, ma shumë se fmite, ma shumë se gjithë shka që posedojna. Po kur vendosët praktik vërtetimi kësaj dashnije, është kur bjen harami, ndeshtë dhe na e marëm, e elojna urdhën në Allahot. Allahot thotë mos këshur haram të këshur. Allahot thotë mos dëgjë haram të dëgjë. Allahot azogjel thotë mos e që kohën haram të eqen, ose onë, ose. Pro krejt kjo, i bjenë se kjo është pretendim. Ndaj që është ujnë këta vlaznija Shqipnis, mes se thënës në të bërë është një mali tërë. Letë është me folë,
shtirë është me praktiku. Andaj nuk ka mundësi kur me qenë prej atyna që Zoti i dën, pa e dasht ato që Zoti e dën. Mësënë, nuk ka mundësi me konë pej rëve që Allahu i dën, pa e dasht në ato që Allahu e dën. E me urejt ato që Allahu e urejt. E kur njëri e dën Allahun, e ju nështruat Allahut, kjo quhet të dhëllull. Kjo është një loj thymje o linkisar para Allahut. Zemra thyhet shumë. Dhe e pranën fajin gjithë, dhe të zotë, mirësia gjithë prej teje, dhe e keqe rëbilimje gjithë prej meje. Ebu Bekri, radiallahu anhum, e pyyt për jam bejrës, më thëtë, mësëman i lutje, që me të me lutë Allahun gjithë namaz. Mësë më mshku asë në namaz, asë farës, asë sunet, asë na filjas, vese e lutë Allahun me të. Thët thuaj, Allahume inni dhanem të nefsi dhulmen shedida, wa firaj rivaj e dhulmen këthira. O Zotun e këmë bo padrejci vetës me një padrejci të madhe, falaja gëfiru dhunube ila entë, e nuk mi falë gjunod, kush pas ti? Fa gëfir li ma gëfirat e min indik, falu me një falje prej teje, inneke entë gëfuru rahim, se vërtet i e falë dhe mshëran. Falu një falje prej teje, o Zot, ju që e meritoj une, përse ti e falës, ti e mshërshëm. Kënë e ka thonë këtë fjallë, thuj gjdo namaz, njerët matë mirët, masë për nga mberve, e bu Bekret. Oshë njerën maj mirë që ka shkel në tokë pas për nga mberve. Kështë për jam sënë këtë lutje? Për nga mberë e maj mirë që ka shkel në ftyunën e tokës. Për thëtë lutë të qështo. Kën vlenkje për Muhammedin, sësëm, vlenkje për e bu Bekret. E që me thonë na? Andaj thymja për Allahot është nevoj që njëri du të me bëjt gjithë dit, veshën e resh namaz nate. Me thonë o Zotën e hala s'ku më rrit me vepru krejt ato që jem të folë. Hala s'ku më rrit me vepru krejt ato që du të me bëjt. Hala s'ku më rrit me vepru krejt ato që unë bëjnë ditën kër dalë për ateje. Hala s'ku më rrit me ilonë gjënohet që ti ke urnu, e su më rrit me ilon punt që ti si dën largëm prejt këshia, ma letësot miren, nuk ko letësim përveç prej teje, nuk ko largim prejt këshia vese mendimin tonë, që kjo është inkesar vë të dhellull, thymje e shpirtit para Allahot dhe për ullje e plot para tina. Kjo adhurim dë bënë kur mës me u ndo prej përmisimit vetës. Gjithmonë shkon të e përmisu. Dhe të njëjtën të ku dë bënë kur mës me u morë me kërkon përvesu me vetën. Kur nuk me i rëshon në reqë, finon në shon në reqë. Kur se përgojon të finon në halon. Kërej të mirë me shku në gjelet. Po mas mirë e me shku vetë. Nëse kërej të shkojnë. Na bina zjarë, gjosh na bina. Po nëse krejt bina të hinë gjenet, alhamdulillah. Ndaj qëtë në vetën të parën, se Allah thotë ja, ju helladhina, amenu, la e durrukum me ndalla i dhe të dejtum, o ju që këni besu, për hatër të besimit në mu, mësën e prej meje, se juve nuk ju dëmton kush që devijan nëse ju o të zohne. Nuk ju dëmton devijimi falanet e jas halanet, kur gjë nëse ti je ju o të zohne. Fa aqim vajhëke li din, fitrat Allahin, leti fataran nësë aleja. Këthej fëtyrën tonë dhe i për ullën dhe Allahot, për kushtim dhe fejës. Këtë në të shmëri që Allah i bënë njëzëve. La të bdil, ali khalkillah, slejohet më ndërhy në të shmëri në krijimit Allah, pra shëndërës si kur sa ditë që të kina kriju pa gjënohë, më sundët me to.
sa thirje ka fefirru ila Allah, mësynja Allahot, ikni drejtë Zotit. Zakonisht njeri, kur frigohet prej dikujna, ik prej tina, dërsa friga prej Allahot qënë me ik tek Allahot. Është e vetë mja frikë që ta frënë të Allah, edhe së largën prej ti. Ikë prej lohonit që po të hanë, ju të afru të ahi, po të ikë prej ti. Të distancu, ndërso e vetë mja frikë që sa ma shumë frigo është ta frënë të kryusi. Është friga prej ti. Ndaj, vallaj, vëllazni, nashtaj, pi bjen shpesh me i përsërit të fjallë, po jenë shumë domosdoshme për me i thonë. Sepse, po na mungën vazhdu shmerian në shtrim dhe Allahot. Po na mashtrën familja, e po na mashtrën shëshnija e rruga, se jena një kush që krejt këtu të qojnë ju në knasit Allahot. Imam Zuhri o Rahmet Past, thët jena një kush që shpija qënë të këzotje, e gjamija qënë të këllohë, e shkolla qënë të Allahot, e shëshnija qënë të Zotit. Dhe sotat vjen i kohë që shpija të largën prej Allahot, e shëshnija të largën prej Allahot, e shkolla të largën prej Allahot. E qaj e ku është sëtë. Emisionet matë shikune jenë dëgjënërune. Emisionet matë klikune jenë ato që nuk qënë të Allahot. Që imësojnë që njëre do të me tratu, e që njëre do të me bo gjonat këshia, e që njëre do të me qitë egon e vetë, e me i ofendu njerëzit. E kështu me rrallë seriale ndryshme, që bohen për me shpërla trunin e rinis, e pastaj ndodhen mbi 1000 shkurëzime, veç në mujnë të torë kanë qenë Kosovë. 1000 shkurëzime në mujtë për një popull që dolim 1.500.000 banorë o shifër shumë e madhe. Dikon vet ishën afër 10.800 shkurëzime, ndërsa kurëzime o logaritë që 20.000. 50 ose 55% e tynë përfundeshin me shkurëzime. Kjo është shifër alarmante, po kje nuk vjen vese të kun largë Allahot. Së po thamë se gjithë njëre që u shkurëzu ka probleme Zotin, jo ashtu, por tradhite ndryshme, dhonje pas dunjas, pas famës, pas pasuris, e kështu me radhë e banë që njëre me i da rukët, me ato që nuk të qenë të Zotin, sa ka burra që nuk e qenë gruneve të Zotin. Pa ashtu ka gra që e pengon burën e vetë për rukëtim drejtë Allahot. Ndaj të bashkohëm për hirë Zotit, në ato të kemi idealin e njejt, e që është arritja knasis Allahot këtë jetë, e pastaj më në lecu Allahot ditën e gjukimit, ditën e daljes para ti, dhe më në mëndësu Allahot me për jetu adhurimet, e lë Zotin që zemra jonë me dashtë, Allahën, ma shumë se vetën ton, me ju nështru ati në gjitha rast, gjitha vend, gjitha kohë dhe mënyrë, mos me pa njerën, asniherë vetën, të e kundështu Allahën, as të vethy urnën e tina, e as duke vepru ato që Zotit i sëdën, kush dhe qerun vetën, në njërën e këtyre kuptime, me lejnë Allahët, Allahu ka me rujtë për zjarët gjahnemet, kushtë që i kundeshton këto kuptime, vazhdojnë rebelim dhe Allahot, leta di se inë gjehennem e kanët mirësada, gjehennem e është të e prit, lita gjinë me abe, për ata që kanë marë gudzim, mës me dëgju Allahon mja thy urnat e ti, ato me ra, la bithine fiha, ila khaba, kanë me mbet ato për gjithmon, la jadukuna fiha, bërda vëla sharaba, e nuk shijoj në gjehrem asni her freski e aspije të kënëshme illa hamimin vë gësaka vese lau të ndesur fort që javë qëtë gërklonat jashtë Allah në rëtë. Ndaj, Allahu në ka bëtë qartë
në gjdejnë dy rrugë. Rrugën e përëllësis në shtrimin dhe ti, që përfundimi është kënaqësie për jashme, dhe rrugën e rebelimit, e përfundimi i ti është dënimi për jashme, gjehnem, Zotin Arujt, ku i shdojnë me konë rabia i Rahmanit, do të nëngu Rahmanin, ku i shdojnë me konë rabia i Shejtanit, e enga i Shejtanin, Allah në bëth për të parve, në lërgoth për të dydve, e kulu kauni hadha, astaghfirullah, li wa lakum.